Mbyllet shkolla në të cilën u helmua 19 nxënës një javë më parë, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në Shkodër ka urdhëruar mbylljen e menjëhershme të shkollës së mesme të bashkuar në Gjegjan të Pukës, Nikol Leshi, pas incidentit të ndodhur një javë më parë. Njëkohësisht ka gjobitur edhe drejtorinë e Shëndetit Publik Puk për moskryerjen e rregullt të procesit të dezinfektimit, proces ky që duhet kishte përfunduar disa ditë përpara fillimit të vitit të ri shkollor. Këtë situatës në shkollën e mesme të bashkuar Nikol Leshi në Gjegjan të Pukës, me sa u mor informacioni mbi shfaqjen e problematikave tek nxënësit e kësaj shkolle, u ngrit grupi inspektimit i cili mori mas urgjente për vendim të ndërmjetëm për pezullimin e aktivitetit të shkollës të përkohshëm dhe mbylljen e ambienteve të shkollave ku ishte bërë dezinfektimi. Ndërkohë, pas verifikimeve dhe inspektimeve, është marrë masë administrative ndaj DSHP-s PUK për shkelje të rregullave të zbuluar gjatë kontrolleve sanitare. Tyli pranoi se edhe në shkollat e bashkisë Shkodër ka probleme të mos dezinfektimit. Për këtë kërkojnë ndërhyrje nga pushteti vendor. Ka që kanë probleme, që kanë nevojë për ndërhyrjen e bashkisë, edhe i kemi bërë me dije, i kemi dërguar shkresa zyrtare dhe raportimet të cilat i dërgojnë Ministrinë e Shëndetësisë. Më 4 tetor, 19 fëmijë të shkollës Gjegjan kanë patur simptoma të njëjta, marrje mendsh dhe të vjella. E njëta situatë është përsëritur edhe të hënën, ndërsa 8 fëmijë kanë përfunduar në spitalin e Shkodrës.